Po me sa më i mend, opozita i ka dhënë disa afate. Mundën këta me vazhdu me dhënë afate deri me 10 qershor 2018, deri sot banë zgjedhjet e rregullta. Bile nuk do ta lodhim mendjen me mendu për afate tyre, sepse kemi punë shumë të mëshme dhe kemi detyrime shumë më të mëdha ndaj qytetarëve që të përmbushim obligimet e tyre. Tu them të drejtën, ultimatumet e prorëve opozitare se na bëjnë ndonjë përshtypje. Ne respektojmë çdo zë protestues. Edhe njëri falenderojmë që i distancu prej veprimeve të tyre, se për këtë ultimatumeve në qitë veshin, këto ndalin. As e kem ndërmend me ndëgju ultimatumet revolucionare. Ju ishte dëshmitar se disa nuk falen, disa prej mazhshme. Dhe pse nuk falen? Sepse as 10% e elektoratit të tyre s'ju ka dalë me protestu. Dëshiroj t'i falenderoj çdo protestues që s'ju ka bashkangjit provokimit e krerëve opozitar për me nxit dhunë ndaj policëve dhe institucioneve. Jemi shumë i njës ndaj gjithë atyre njerëzve. Në të njëjtën kohë, dua të potencoj se kishin dërguar mesazhe na pritni sot në Prishtinë, na pritni në qeveri, kryeministër Mustafa, zëvendës kryeministër Thaçi. Ne ishim këtu 20 metra distancë me ta. Nuk erdha. I pritum. Kësaj radhe kishëm vendosur mos me i prit me kafe, po me dhu përgjigje në merituar. Dhe si u larguan, me bisht në shal, si qyqar. Pushtet do të mund vijet vetëm përmes procesit elektoral, kutisë e votimit, dhe në asnjë rrethon formave revolucionare të kujt do qoftë. Ne respektojmë sakrificën e çdo qytetari për lirit e vendit. Por askuj, sa do qoftë muskuloz se tjetë, nuk ka imunitet me shkel ligjin, kushtetutën dhe me përmbys shtetin e Kosovës. E para filloj me një peticion prej 200.000 kinëse nënshkrimesh. Dua të ritheksoj edhe sot, para gjithë qytetarëve të vendit tonë, se prorët opozitarë duhet përgjigjen për ato falsifikime masive të peticionit. E di si nuk i ngrisin mos i çështje, sepse e din se mund ballafaqohen me ligjin. Por, ky proces i këtij peticioni, gjojat e 200.000 vetave, do të bëhet transparent dhe do të ketë një vlerësim e do të kërkojmë themelimin një komisioni hetimor për atë peticion. Askush nuk ka drejt që ta shkarkoj ose ta shpallë shkarkuar qeverinë në lamën e këtij qyteti, sepse lamat dhe sheshet nuk janë as për të zgjedhur, as për të shkarkuar qeverinë. Kjo qeveri do ta vazhdoj mandatin deri më 10 qershor të vitit 2018 me legjitimitet dhe legalitet plot, me përkushtim plot që të kryej gjitha punët e saj, të përmbush gjitha zotimet që ka dhënë qytetarëve të Republikës Kosovës, ndërka që tjerë duhet bënë gati për ato ditë. Jo me parulla, jo me të pavërteta, jo me përdojmë mjeteve cilat nuk janë legale, jo përmes shesheve, duhet kthehen kuvent, aty ku kanë marrë votin e qytetarëve dhe ku paguhen nga qytetarët që t'u shërbejnë qytetarëve, sepse qytetarët nuk e paguajnë askënd që të hudh gas lotësjellës në kuvent, për atë nuk marrin rroga deputet të Kuventit të Republikës Kosovës, dhe që të organizojnë shkatërimin e pronave dhe qyteteve.